Selam aleykum. Mesut'a da hoş olur. Një kuptim që nuk duhet të na ik asnjëherë prej gjitha adhurimeve tona, është se ne nuk bën që adhurimet tona të zhveshim prej dashurisë që i kemi për krijuesin ton, për Allahun xhaleshanuhu. Adhurimet tona, nëse janë të zhveshura prej dashurisë ndaj Zotit madhreshëm, atëherë do të jenë të pavlefshme. Pejgamberi alayhis salatu wassalam ka bërë dua dhe ka thënë: "Allahumma inni es'aluka hubbak." O Zot, unë kërkoj dashurinë tënde. Wa hubbe kull amelin ju qarribuni ila hubbik, edhe dashurinë e çdo pune e cila më afron tek dashuria jote. Po ashtu Zoti në Kur'an ka thënë: "Walladhina amanu ashaddu hubban lillah." Ata që kanë besuar, ata e dojnë Zotin më së shumti. Andaj agjërojmë gjithë ditën, folmi namaz, kryejmë obligime. Nëse i bëjmë të zhveshura prej dashurisë së Zotit, atëherë çfarë është vlera e tyre? E thrasë vetën dhe juve të kemi kujdes dhe me veprat të synojmë të ashtojmë dashurinë ndaj krijuesit tonë, ndaj Allahu xhaleshanu. Allahumma amin. Wassalamu alaikum.